Forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe forcat speciale Renea kanë zhvilluar mëngjesin e së hënës kontrolle në shtëpinë Ervis Martinajt në fush kuqe të Kurbinit. Burime nga prokuroria e Kurbinit bëjnë me dije se kontrollet në fush kuqe janë me vendim gjykate, e gjitha në kuadër të hetimeve që kanë lidhje me zhdukjen e të shumë kërkuarit. Ndërkohë, kontrolle janë kryer edhe në ambiente të tjera të familjarëve të tij dhe zonës përreth, ku forcat e shumta të policisë, FNSH-s dhe Reneas kanë rrethuar banesën e Martinajt. Dosja vijon të jetohet nga prokuroria e Kurbinit, teksa të njëjtat burime bëjnë me dije se nuk pritet t'i kalojë pak për hetim, të paktën për momentin, ndërkohë Ervis Martinaj që për datës 8 gusht rezulton i zhdukur dhe ende nuk ka asnjë gjurmë të tij. Ende nuk dije se çfarë po kërkon policia pasi Renea dhe FNSH kanë zbarkuar disa herë në banesën e Ervis Martinajt në fush kuqe, por ende nuk është bërë me dije nëse mund të kenë gjetur prova që lidhen me fatin e të shumë kërkuarit.